americane. Eu atacuz aerianus. Atacuz de prăgurii americane. On March 4th, 2018, defendant McGonigal died in Washington, D.C. Died prop. With, among others, person A, the Prime Minister of Albania, and the former FBI special agent, Po Shumesak, who was working, on an international professional survey, Ernst & Young, është kompania më e madhe globale, ligjore dhe auditimit, Ernst & Young. Tani, ku është krimi këtu? Këtë thot. Hera e 13. Nuk e kam lexuar me shumë mendje atë akuzën, nuk fol për deri pas nuk thot asgjë as sekundi. Telana po. Telana po. Aty deri paska është duke kompromentuar, duke korruptuar Lalin për të kapur ujët e Zeza. Në tani që flasim. Përmes një personi Zh, i cili i lidhur me një person Z, kanë gjetur rrugën që të shkojnë te Lali, që është personi e V. Hera e 13, pika 58. Mbyllni që ne fin kur vini këtu aman, mos nxirni fjalë tilla. O, zoti Paloka, ju lutem. Zoti Paloka. Mos ndryni nga vendi. 2017. In the District of Columbia and elsewhere. Dhe vazhdon një shpjegim i gjatë se si akuzuari përsëri nuk ka arritur të provojë që në takime dhe vizitat e ti ka qenë transparent me informimin e zyres përkatëse, dhe pjesa ku përmënde unë është defendant McGonigal had met with Prime Minister of Albania and with a Kosovar politician and with person B. Po më jam takuar unë, këtë nuk e di kush politikani Kosovar, s'ka qenë me mua, por jam takuar. Po për të disatën herë, thuhet, për sëri, se bëhet fjalë për takim. Takim. Takim, dark. Po, pa tjetër. 4 herë, mund të ishte takuar dhe më shumë se 4. Qa ka këtu? Ku është krimi? Te fantazia juaj. Hera e 14 dhe e fundit. On January 22nd. 2018, vazhdon një shpjegim i gjatë, dhe vjen tek fjalia. Defendant McGonigal had traveled to Albania in addition to Austria, had met with the Prime Minister of Albania and also met with person B. Po, e kam takuar, ka ardhur Shqipëri dhe kam takuar. Përsëri e përsëri, në të 14 herët, u takua. Po për te të takime që kanë ndodhur, të gjitha të kanë ndodhur. Ku asgjë e atashme, asgjë e qortushme, as ka ndodhur, as shkruhet në akt akuz, në të 14 këto herë, kaq të famshme, të përsëritjes së emrit tim, dit nat ka 2 muaj, akt akuza nuk thot asgjë, zero. As për vua, as për qeverinë shqiptare, apo për këdo tjetër që ka takuar personi në fjalë, as për shtetin shqiptar. Si bëhet tani? Ktu i bëhet kështu. Dëgjoni mua. Ktu tani rrugët ndahen. Ktu tani rrugët ndahen. Më shumë dhe më qartë se asnjëherë tjetër. Unë në punët e mia si kryeminist i Shqipërisë, ju në rrugën e rrugës tuaj të revolucioneve, rrëzimeve, të rreqjeve zvarr, marshimeve, baltosje sime, dhe të kujdo rreth meje, madje më keq akoma. E Shqipëris, narko shtet, fole e mafias, më të rrezikshme planetare, regjim komunist, fashist,
Gënjeshtra me bisht, lidur bisht pas bishti, deri tek bishti i kaltër, i kalit liris. A i kal është vetëm ja qënje që meriton respektin tim në gërshedin e bishtave të revolucionit tuaj të radhës. Ju presim në 14 maj, për të na mundur më keq se që na keni mundur gjatë tyre 9 viteve, suksese në jetë dhe deri atëherë, kujdes se byrektoria vazhdon punën. Gjiza ka arritur dhe Oklahoma po shtron brumin tjetër për tavën që pret të hyjë në furrën e rindezur. Personin në fjalë do ta shihni vet. Faleminderit. Zoti Ali Beaj, mund të merrni fjalën? Jo. Mirë, vazhdojmë me diskutimin.